Pas takimit të samitit të Bordo-Brionit, presidenti i Kosovës Hashim Thaçi ka folur para gazetarve ku ka thënë se me presidentin e Serbis Aleksandar Vučić janë takuar si dy lider të rajonit, por që kanë pasur mos pajtime, me që si që tha ai, Vučić mohon krimet e Serbis në Kosovë. Ai tha se ka treguar se kushtëzimi i dialogut nga ana e Serbis është i padrejt, ndërsa taksa është vendimi i drejt. Ndërsa sa përket dialogut Kosovë-Serbi, ja theksohet njëherë, tarifa ka qenë një vendim i drejtë dhe legjitim, dhe i tillë do të mbetet në fuqi. Duhet vazhdo dialogu i pa kushtëzuar me mundësi të arritjes një marrëveshje për normalizim të plotë, ligjërisht obligose, një marrëveshje gjithëpërfshirëse që nuk krijon vija etnike të kufive, që në vendet tonë mbesin multietnike, që përfshin lugin e Preshevës, Medvegjës dhe Bujanovcit me territorin e Republikës së Kosovës. Në këtë drejtim mundohet besoj që vendet e Bashkimit Evropian ta shitutit do t'jenë me unike, jo si që ka ndodhur në Berlin. Shpresoj që samiti i Parisit do jetë më mirë organizuar dhe më mirë dhe do të prodhoj substancë. E gjithashtu shpresoj, sepse kam qenë vetë personalisht i të merruar kur kam qenë informuar se në Berlin nuk ka qenë të informuar dhe të koordinuar organizatorët me Shtetet e Bashkuara të Amerikës, prandaj e rifiksoj edhe sot edhe një herë se pa rolin udhëheqës së Shtetit të Bashkuar të Amerikës nuk mund të ketë as dialog suksesshëm e lere më ndonjë marrëveshje apo implementim. Mëngjesin e sotëm, Thaçi përderisa ka shtrënguar duart me presidentin e Serbisë Vučić, nuk e ka bërë të njëjtën gjë me Milorad Dodik. Për pjesëmarrjen e Dodik është pyetur edhe Ilir Meta në konferencën me gazetarë. Meta u pyet nëse dy liderët e Kosovës dhe Serbisë janë afruar më shumë dhe se a ka gjasa që të rinisë dialogu. Nuk di të them nëse ky samit ka afruar më tepër dy liderët Kosovë-Serbi, por di që atmosfera ka qenë shumë pozitive këtu. Do të donim që dialogu Kosovë-Serbi të kishte përfunduar dje, jo sot dhe as nesër. Samiti i Bordo-Brionit është një samit që ka një format të përcaktuar, andaj ftuar ka qenë edhe Milorad Dodik. Ai do të vinë edhe për turizëm këtu, ka thënë Meta.